Kishin zhvillimet kryesore deri më tani, do të ndalemi tek tjera detaje që kemi arritur të mësojmë nga ekzekutimi 35 vjeçarit në fshatin Gjoçaj të Peqinit, një ngjarje që të paktën sipas dyshimeve të para lidhur edhe me ngjarje që ka ndodhur në të kaluarën është regjistruar për hakmarrje. Ka detaje interesante sepse ne do të shohim edhe pamjet nga vendi i ngjarjes në cilën ja. Këto janë pamjet nga vendi i ngjarjes dhe duket një automjet i djegur, pra i shkrumbuar totalisht. Fillimisht nga burimet mësuam se ky automjet mund ishte automjeti i viktimës, por konfirmimet më të fundit edhe nga kolegu Ronaldo Gjoshi që ndodhet në vendin e ngjarjes janë se ai automjet i përket autorit apo autorëve të ngjarjes dhe ata janë larguar nga vendi i ngjarjes me makinën e viktimës. Ndërsa vllai Albi Bashaliut është dënuar me burg për vrasje. Ngjarje kjo, pra që ka të bëjë me vllain e viktimës sotme, që është regjistruar pra në mesin e këtij viti. Këto janë disa detaje të reja që kemi lidhje me këtë ngjarje të regjistruar rreth orës 8:40 minuta të mëngjesit të sotëm. Ky është vendi i ngjarjes, fshati Gjoçaj në qytetin e Peqinit, ku një 35 vjeçar është ekzekutuar në rrugë me armë zjarri mëngjesin e kësaj hëne. Në fshatin Gjoçaj të Peqinit, ngjarja e rëndë është regjistruar rreth orës 8:40 dhe mësohet pra se viktima është identifikuar si Albi Bashaliu, her pas herë shohim edhe fotot e tij në ekran. Albi Bashaliu, pra viktima e mëngjesit sotëm është vllai i Leonard Bashaliut, i cili është i dënuar me burg pasi në qershor këtij viti, siç e theksova, ka vrarë Ylber Xhahysën për një konflikt të ndodhur 5 vite më parë, viktime i kishte grëvishtur makinën. Për këtë arsye, pista kryesore në të cilën pohon policia është ekzekutimi 35 vjeçarit për hakmarrje. Ndërkohë mësohet se viktimës pra, fillimisht u fol që i kishin djegur automjetin, por detajet më të reja janë se automjeti që ishte djegur dhe i shohim këto pamje, i përket autorit apo autorëve, cilët pra kanë djegur mjetin e tyre në vendin e ngjarjes dhe janë larguar nga vendi i ngjarjes me automjetin e viktimës. Por ka edhe diçka tjetër se vetë viktima Albi Bashaliu ka qenë arrestuar në vitin 2017 pasi kishte qelluar me automatik mbi 2 persona. Shërbimet e policisë kanë shkuar në vend ngjarjes bashkë me grupin e timor, është rrethuar zona, si shohim edhe në këto pamje, vijon krehja e zonës për të bërë të mundur kapjen e autorit apo të autorëve, ende nuk ka detaje në fakt nëse ka qenë një person apo ka edhe persona tjerë pra që mund të kenë marrë pjesë në këtë ngjarje. Kolegun Ronaldo Gjoshi kam në komunikim. Ronaldo, të përshëndes, çfarë detaje të reja kemi? Andi të përshëndes sërish të këtë staj herë nga vendi i ngjarjes, ku nga estimacionet para prake, si që kemi thënë dhe lidhjes të parë, në 35 vjeçar, një 35 vjeçar, një identifikuar tashmë si Albi Bal, identifikuar tashmë si viktima Albi Bashaliu, i cili është ekzekutuar me armë zjarri me gjesin e sotëm, pranë banesës të tij, me njësina me administrative Gjoçaj në bashkinë e Peqinit. Ndërkohë dua të theksoj këtu se në vendin e ngjarjes ka dhe një automjet të djegur ku pas burim dhe tona që reporter dhe siguron dyshohet si përket autorve në cila dyshohet si përket autorën. Prap, autorët në basi kanë qelluar për vdekje 35 vjeçarin, ka lënë automjetin e tyre, i ka vendosur flakët dhe më pas kanë marrë automjetin e viktimes dhe janë larguar në drejtim të paditur. Të paktën kaq kemi si informacion deri në moment në lidhje me këtë ngjarje të ndodhur në gjithë në sotëm në qytetin e Peqinit, pikërisht në mjetin administrative Gjoçaj. Këto janë edhe detajet që sill kolegu Ronaldo Gjoshi, edhe pamjet nga vendi i ngjarjes, pra automjeti i djegur që e theksojmë edhe tjetër, dhe si pas raportimit kolegut Ronaldo Gjoshi, është automjeti i autorit apo i autorve të cilët janë larguar pra me automjetin e viktimës nga vendi i ngjarjes.